morning, everybody. Mirëmëngjes from the Albanian Parliament. Happy Europe Day, gëzuar ditën e Bashkimit Evropian. Happy Victory Day. Dear Your Excellency, Mr. Ilir Meta, Mr. Charles d'Affaires, Mr. Clive Rombot, dear Ms. Katie Mehmetaj, dear Madam Ambassador of the Czech Republic in Albania, Tomaslova, thank you both for being here. Dear distinguished participants of the 4th edition of the Model European Union Albania that will take place from today and tomorrow in the Albanian Parliament, and for the first time during the European Week, with the highly support of the Youth in Action Program on behalf of the European Commission, of the Raiffeisen Bank, University Luarasi, and the Young European Federalists, and all the partners who are here. Thank you very much from my heart to be here. I'm going in some sentences in Albanian for this day. Kjo javë shënon kulmin e një feste ku të gjithë europianët dhe pa dyshim edhe shqiptarët janë bashkë. Për dy arsye. E para, sepse shqiptarët janë një nga shtetet më pro-europiane brenda gjirit të familjes europiane gjeografike, dhe gjithashtu shqiptarët u rreshtuan pro trupave dhe kundër okupatorit nazifashist. Procesi i Bashkimit Evropian mbush sot 63 vite, duke lënë pas më shumë se gjys dekade të një historie të suksesshme të bashkimit të ideve dhe kontributeve. Jam më së i bindur se në 70 vjetorin e procesit të Bashkimit Evropian, Shqipëria do të ketë mundësi të jetë pjesë e familjes së madhe europiane. Këtë vit mbushen plot 63 vite që kur ministri i jashtëm i Francës Schuman bëri deklaratën e famshme për krijimin e Komunitetit Evropian të çelikut dhe karbonit, ajo që sot quhet me sukses Bashkimi Evropian. Ministri i jashtëm i Francës Robert Schuman lexoi për shtypin ndërkombëtar një deklaratë ku i bënte thirrje Francës, Gjermanisë dhe vendeve të tjera europiane për të bashkuar prodhimin e tyre të qymyrit dhe çelikut. Ishte themeli i parë dhe konkret i një federate të ardhshme europiane. Vendet të cilave ju drejtua kishin dalë të rënuara materialisht dhe moralisht nga konfliktet me njëra tjetrën, dhe ajo që presupozonte Schumani ishte krijimi një institucioni i cili do të administronte prodhimin e qymyrit dhe çelikut, sektor që atëherë ishte me mjaft interes. Schuman ka thënë, paqja botërore nuk mund të mbrohet nga kontributi i një Europe të ndarë, por vetëm nga kontributi i një Europe të organizuar. Ajo është e rëndësishme dhe domosdoshme për ruajtjen e marrëdhënieve paqësore. Europa nuk do të krijohet menjëherë ose sipas një plani të vetëm. Ajo do të ndërtohet nga arritje konkrete, të cilat më parë do të krijojnë një solidaritet de facto, një solidaritet që tregoni edhe ju sot. Dhe tani, and now, please stand up for the Albanian and the European anthem to open officially the joint session between the Council of Ministers and the European Parliament. And the European anthem now.
Thank you very much. And now, please, to open officially, I invite the Chair of European Parliament during the simulation of Model European Union Albania, the Chair of the Council of Ministers and 2 Vice Chairs to take the place and to go with the procedure of the opening ceremony in the Albanian Parliament. Thank you. Your Excellency, Mr. Meta, Speaker of the Parliament, Honorable Mr. Rumbold, Charge d'Affaires of the EU delegation to Albania, Honorable Ms. Mehmate, dear Mr. Hoja, dear Madam Ambassador of the Czech Republic, dear distinguished guests, and last but not least, dear colleagues of the MEU 2014 in Albania. Seeing all of you here today, eager to take the floor and passionately debate the Workers' and the Concessions Directive, it's hard to believe that throughout Europe and the Balkans, great apathy exists among the younger generations toward political participation and parliamentary democracy. Nevertheless, we will see this apathy again in the coming weeks when the voting statistics for the European elections are being published. Young voters will be, to a large extent, have stayed at home and not gone to cast their vote. And that begs the question, how do we deepen our understanding of parliamentary democracy and uphold and advance its practice amongst the youth? Without a doubt, young people need to understand the principles which underpin democracy and civil society, develop the skills to use that knowledge effectively, and be able to participate in the appropriate fora. I believe that simulations such as this one are the perfect way to develop and practice such skills. And a real parliament, such as the one that we're in here today, provides the perfect surrounding to do so. Therefore, I would like to extend our sincere gratitude towards Mr. Ilir Meta for letting us use the space that hosts the heart of Albanians' democracy, namely its parliament. Ilir Meta has been a member of the Albanian Parliament since 1992 and has held numerous positions. Amongst the many, he has held the office of Deputy Prime Minister and Minister of Foreign Affairs, has been the Deputy Prime Minister and Minister of Economy, Trade and Energy. Most importantly, of course, Ilir Meta is the former Prime Minister of Albania and the current Speaker of its Parliament. But far more interesting, I believe, is that he is and has been one of the strongest advocates of parliamentary democracy in Albania and the Balkan region. Throughout his student life here at the University of Tirana, he has been very active in the students' movement against communism that brought political pluralism to Albania. And in a way, I think that Ilir Meta embodies the great development that Albania has gone through since its transition into a politically pluralistic society. He is one of the strongest campaigners and advocates of regional and European integration for all countries of the Western Balkans, and is one of the pushing forces that will one day, hopefully soon, drive Albania into the midst of the European Union. It is with great honor that I can now say, dear Speaker of the Parliament, Ilir Meta, the floor is yours. Nderuar ambasador, të dashur miq të rinj dhe të reja nga vendet ndryshme të Europës, mirë se erdhët përsëri në kuvendin e Shqipërisë. Më lejoni t'ju shpreh mirënjohjen time për organizimin e kësaj jave dhe t'ju përgëzoj gjithë për këtë iniciativë të mrekullueshme që na jep mundësinë të festojmë Ditën e Europës së Bashku sot në Tiranë. Jam shumë i kënaqur që kuvendi i Shqipërisë është kthyer sërish në një arenë takimi dhe debati për të rinj nga gjithë Europa. Sepse edhe ne si deputet dhe politikan kemi shumë për të mësuar nga ju. Njëkohësisht do të uroja në veçanti mirëseardhjen atyre që vinë për herë të parë në Tiranë dhe që jam i bindur që do të vinë përsëri. Për ne jep një shembull të shkëlqyer solidariteti shoqëror dhe angazhimi rinor.
duke simuluar aktivitetin e parlamentit dhe të qeverisë, por edhe të medias, për aktivitetin që kohësisht edhe ne kryejmë çdo ditë, por natyrisht me një ndryshim. Me atë që vjen nga pasioni juaj, jashtëzakonshëm dhe mbi gjitha nga përkushtimi juaj për t'i parë gjërat ndryshe dhe për t'i kërkuar ndryshimet më shpejt. Është hera e dytë që Model European Union Albania mbledh të rinj nga gjithë Europa në sallën tonë plenare. Përmes kësaj iniciative që synon aktivizimin qytetar rinor, duke tërhequr vëmendjen ndaj aspekteve më të rëndësishme të jetës së përditshme dhe ikosisht drejt mënyrës se si merren vendimet në institucionet më të larta. Është një ndërmarrje mjaft e rëndësishme për të gjithë të rinjt, për të kuptuar, por dhe praktikuar se si funksionon politika dhe vendimarrja. Të rinjt europian sot më shumë se kur, duke jetuar në një union me 28 shtete dhe duke marrë në konsiderat vendet tona aspirante që janë në rrugën e integrimit, duhet kuptojnë se si funksionojnë institucionet europiane dhe se si bëhet politika në çdo vend. Jam shumë i kënaqur që ndërsa Parlamenti Evropian është shpërndarë për shkak të zgjedhjeve të pritshme europiane, ju vendosët ta rimblidhni atë këtu në Tiranë. Dhe dua të shpreh kënaqësinë që jeni në vendin e dur, në vendin më pro-europian në Europë, përfshirë këtu edhe 28 vendet anëtare. Shqiptarët e kanë ruajtur nivelin e mbështetjes për integrimin europian në më shumë se 85%. Dhe kjo ndodh sepse ne jemi një popull që kemi vuajtur shumë në histori nga mungesa e drejtave të njerëzit, nga izolimi ekstrem, dhe ndaj shohim projektin europian jo thjesht si projekt ekonomik dhe mirëqenie, por si një projekt paqeje, si një projekt i cili ka në themel të drejtat e njerëzit, si një projekt human. Ky vit shënon 100 vjetorin e luftës së parë botërore. Dhe u mendoj se çdo aktivitet rinor gjatë këtij viti duhet të sjellë në kujtesë atë që ndodhi 100 vjet më parë, të sjellë në kujtesë ato viktima pamerituara që humbi i gjithë rajoni, por natyrisht edhe i gjithë kontinenti. Pa e ditur se i shekull më pas, Europa do të ishte eksperimenti më i mirë i avantazheve që jep liria, demokracia dhe identifikimi i asaj që na bashkon përpara atyre që na ndajnë. Deklarata e Robert Schumanit në 9 maj 1950 hodhi bazat e një projekti të jashtëzakonshëm europian, i cili vetëm pak kohë më parë u nderua me çmimin Nobel të paqes për kontributin e madh në avancimin e paqes, pajtimit, demokracisë dhe drejtat e njerëzit për mbi 6 dekada, duke i transformuar armiqtë e vjetër në partner të ngushtë të bashkëpunimit ekonomik e zhvillimit social. Le të mos harrojmë se Bashkimi Evropian, i cili shërben si frymëzues i demokracisë edhe për ne këtu në Ballkan, është mbi gjitha i bashkim vlerash dhe funksionimi i tij varet shumë prej mënyrës se si praktikohen dhe sigurohen këto vlera, të cilat lidhen ngushtë me vetë drejtat e qytetarëve dhe me mirëqenien e tyre. Shqipëria është e ndërgjegjshme për suksesin e këtij projekti të madh solidariteti. Ndaj dhe jemi të vendosur në rrugën e integrimit drejt familjes bashkuar europiane, duke punuar që të ndërtojmë dhe realizojmë të njëjtat vlera shoqërore dhe të njëjtat standarde demokratike. E kam bindje të thellë se rinia është promotori kryesor i ndryshimit në këtë vend dhe kudo tjetër ku kërkohen ndryshime. Ndaj dhe jam shumë i kënaqur që sot jam këtu me deputeten më të re të Kuvendit të Shqipërisë, zonjushën Kedi Mehmetaj, studente si shumë prej jush, për një arsye të rëndësishme, sepse ajo është deputetja e parë
në kuvendin e Shqipërisë që ka lindur pas vitit 1990. Është viti i kapërcimit të madh historik që la pas sistemin 50 vjeçar të diktaturës komuniste për të hapur një epokë të re, atë të pluralizmit dhe të demokracisë. Dhe përmend me forcë këtë fakt, sepse është shumë e rëndësishme për gjithë deputetët e kuvendit tonë për t'i kushtuar më pak vëmendje dhe energji të kaluarës, e cila vërtet ka qenë e vështirë dhe dhimbshme, dhe për t'i shërbyer të ardhmes ëndrave të 20 vjeçarëve të sotëm, në mënyrë që të eci më shpejt në rrugën e ndryshimit dhe në rrugën e integrimit evropian. Dhe jam i bindur se në parlamentin tjetër do të kemi shumë tepër deputete dhe deputet të rinj që kanë lindur pas vitit 1990, të cilëve u intereson e ardhmja më shumë se çdo gjë tjetër. Dhe theksoj këtë po të kemi parasysh se Europa, pavarësisht nga sukseset e jashtëzakonshme, është një projekt që ndeshet me shumë sfida, me shumë vështirësi dhe me një konkurrencë të jashtëzakonshme me rajonet e tjera të botës, në kuadër edhe të proceseve të globalizimit. Dhe pasojat e kësaj krize, edhe në Europë, edhe në vendet më zhvilluara të Bashkimit të Evropian, në radhë të parë, po i ndjejnë dhe po i vuajnë të rit. Ndaj jam i bindur se edhe në këto momente krize që Europa po përjeton, vetëm angazhimi të rinjve kudo mund sjelli shpresën, por njëkohësisht edhe rimëkëmbjen e besimit, por edhe të tregjeve dhe stabilitetit afatgjat ekonomik në të gjithë kontinentin ton. Për vendet e rajonit ton, projekti evropian ka i fuqi të prekshme transformuese, gjë që është dëshmuar për gjatë këtyre 2 dekadave. Praktikisht gjatë procesit të afrimit me Bashkimin Evropian, vende si Shqipëria, Serbia, Kosova, Maqedonia po Malizi po përshtasin legjislacionin, funksionimin dhe ndërlidhjen e institucioneve të tyre, vendimarrjen dhe lirinë mediatike, me të njëjta standarde që ka arritur sot Bashkimi Evropian. Ndaj, besoj dhe dëshiroj nga zemra që nga ky simulim shumë prej jush të inkurajohen për të aktivizuar realisht në politik e në shërbimin publik, dhe pse jo, shumë shpejt t'ju shohim duke debatuar shumë prej jush në Parlamentin Evropian. Edhe njëherë, ju uroj mirëseardhje në kuvendin tonë, një qëndrim të mbar në Shqipëri, dhe ju uroj suksese gjatë modelimit institucioneve të Bashkimit Evropian në Shqipëri. Gëzuar ditën e Europës, gëzuar ditën e fitores mbi nazifashizmin në emër të lirisë, demokracisë dhe Europës së Bashkuar. Suksese. Very much, and with that I give the floor to the Chair of the Council. Esteemed Mr. Clive Rumbold, Chargé d'Affaires of the EU Delegation in Albania, me puni delegacionit evropian në Shqipëri, të nderuar përfaqësuese kuvendit të Shqipërisë, zonja Mehmetaj, e nderuar ambasadore e Republikës Çeke, të nderuar kolegë dhe delegat të Parlamentit Evropian, të nderuar miq, jam shumë i nderuar dhe është një privilegj i madh që të jemi këtu. Më lejoni të falenderoj të gjithëve për punën e bërë dhe t'ju inkurajoj që të vazhdoni të ndiqni rrugën e federalistëve të rinj në të gjitha aktivitetet që të ashtu quajtura formatimi i Evropës së re. Pra si t'ia fjalën folësit të ri, tjetër, zotit Rumbold, ai ka studion në Universitetin St. Rangers, është i fokusuar në politikat e Evropës qendrore,
Hungari, Estoni, përfshirë dhe Ballkanin, Bosnjën, Shqipërinë, Malinezi, ka shërbyer në Budapest, në 2007 është postuar në Podgoricë në delegacionin evropian atje. Tani shërben si ngarkuar me punë i delegacionit evropian në Shqipëri. Shkëlqësia juaj, zoti Rumbolt, fjala është për ju. I nderuar zoti kryetar, shkëlqësi, të nderuar organizator të dashur evropian të rinj. Me kënaqësi të veçantë ju drejtohem juve sot me rastin e simulimit të 4 në Shqipëri, European Model Union. Ose siç merret pra vendimarrja në Bashkimin Evropian, që ndryshe njihet me emrin Model European Union. The European Union has been happy to support this singular and most important exercise in the past, and we're happy to support it again this year through the Youth in Action program of the European Union. Bashkimi Evropian ka pasur kënaqësinë që ta mbështesë këtë aktivitet vërtet teje të rëndësishëm edhe në të kaluarën. Dhe kemi kënaqësi të veçantë edhe këtë vit që me anën e programit tonë që ndryshe njihet si Youth in Action apo të rinjt në veprim, ta bëjmë këtë gjë edhe si vjet. Simulating EU decision making now and here is particularly fitting. Të simulohet pra vendimarrja në Bashkimin Evropian tani e në veçanti në këtë moment pra është një gjë me vend. Let me start with the timing. Më lejoni që të filloj me elementin kohë. The first reason that this exercise by youth from across the continent is timely is that it coincides with the 9th of May. Arsyeja e parë sepse ky aktivitet me të rinj nga i gjithë kontinenti ynë është kaq i rëndësishëm për sa i përket elementit kohë, është sepse në fakt përkon me datën 9 maj. The day in which in 1950 Robert Schuman proposed common management and control of the coal and steel industries by various countries of Europe. Është pikërisht pra kjo ditë, data 9 maj e vitit 1950, ku Robert Schumani propozoi që të kishte një menaxhim dhe kontroll të përbashkët të industrive së qymyrit dhe të çelikut nga vende të ndryshme europiane. The essence of this day is this one simple but extraordinarily courageous step. Dhe esenca apo thelbi i ditës së sotme ka të bëjë pikërisht me këtë hap që ndoshta në thelb duket i thjeshtë, por që në fakt është vërtet tejet kurajoz. On the 9th of May 1950, when Schuman made this proposal, Europe was still in trauma. Në datën 9 maj të vitit 1950, kur Robert Schumani e bëri këtë propozim, Europa ende po kalonte një traumë të rëndë. The human, material and moral devastation of the Second World War was still fresh in the minds of those who'd been lucky enough to survive it. Kjo për arsye se ai shkatrim njerëzor që kishte ndodhur material, por po ashtu edhe moral, që kishte lënë pra pas lufta e dytë botërore, ishte ende i freskët dhe i rrënjosur në mendjet e të gjithë atyre që kishin mundur të mbijetonin luftën e dytë botërore. In those impossible circumstances, Robert Schuman proposed that we tie our resources together so that we may tie our ambitions and our future together. Pikërisht në këto rrethana, kaq të veçanta dhe domethënë shumë të vështira, Robert Schumani propozoi që ne të gjithë të mblidhnim bashkë këto burimet tona në mënyrë që të mundim të bashkonim edhe të ardhmen tonë dhe ambicjet tona për të ardhmen, të gjitha këto së bashku për të gjithë. The message of Europe Day is always timely and therefore in a way timeless. Mesazhi i ditës së Evropës është gjithmonë dhe na vjen gjithmonë në kohë, por kjo do të thotë që duke na ardhur në kohë, i mbetet dhe i reziston kohës ndër vite. If we ignore each other, we impoverish each other. Në rast se ne injorojmë njëri tjetrin, atëherë në fakt po e rrënojmë njëri tjetrin. If we defy each other, we devastate each other. Në rast se ne sfidojmë njëri tjetrin, atëherë ne po e shkatërrojmë njëri tjetrin. Let us acknowledge each other, respect each other, tie our resources together. Le të lidhemi me njëri tjetrin duke respektuar njëri tjetrin, duke lidhur bashkë me të gjitha burimet tona.
so that we may reach our aspirations and our dreams together. Në mënyrë që aspiratat dhe ëndrat tona ne të mund t'i arrijmë së bashku. In these days, you are members of the European Parliament, members of the Council, journalists, lobbyists. Këto ditë, pra, ju do t'jeni deputet të Parlamentit Evropian, do t'jeni antar të Këshillit Evropian, gazetar, lobist të ndryshëm. You are the many groups of people who come together and interact in the institutional space of the European Union. Pra, ju jeni, ose përfaqësoni, grupe të ndryshme njerëzish të cilët mblidhen së bashku dhe ndërveprojnë me njëri tjetrin në këtë hapësirë institucionale që quhet Bashkimi Evropian. The EU is a space inhabited by 28 member states and hundreds of ideas and of interests. Pra, kjo hapësirë e Bashkimit Evropian, e cila është një hapësirë institucionale në të cilën banojnë 28 shtete antare dhe qindra ide dhe njerëz. And whatever role you have in the process, whether you're a representative of the European institutions, a civil society activist, a lobbyist, a journalist, and so on, you will need to persuade and convince decision makers that your interests match their interests, as well as the group as a whole. Cili do që tjetë roli juaj në këtë proces, pra në rast se ju jeni një përfaqësues të institucioneve të BE-s, mund t'jeni aktivistë të shoqërisë civile, mund t'jeni lobist, gazetare të tjerë, si do që tjetë, ju do të keni nevojë që të bindni vendimarrësit në Bashkimin Evropian që interesat tuaja janë dhe koincidojnë dhe janë të njëjta pra përkojnë me interesat e tyre, si dhe me interesat e të gjithë grupit në përgjithësi. You will need to promote your cause with others in order to create partnerships and support. Po ashtu, ju do të keni nevojë që të promovoni pikërisht kauzën tuaj me të tjerë në mënyrë që të krijoni partneritete, por edhe të keni mbështetja. But you will need to accommodate the causes of others too. Po përveç kësaj, ju do të duhet që të kuptoni dhe të respektoni edhe kauzat e të tjerëve rreth jush. And this is what the European Union is about, the negotiation of group interests to the benefit of the common good, to the benefit of higher prosperity and quality of life for all. Sepse në fund të fundit, ky është Bashkimi Evropian. Bashkimi Evropian është pikërisht negocimi i interesave të grupeve të ndryshme për të mirën apo begatin e të mirës së përgjithshme tonën, për një begati më të lartë për një cilësi më të mirë jete për të gjithë ne. In the coming days, you will be the biggest project of our time, the European Union. Gjatë ditëve në vijim, ju do të përfaqësoni apo do të jeni pjesë e këtij projekti më të madh në të cilin ne jetojmë sot e kësaj dite i Bashkimit Evropian. The goal of this project is peace, stability and prosperity. Dhe synimi apo qëllimi kryesor pra i këtij projekti që është Bashkimi Evropian është paqja, stabiliteti dhe begatia. In the coming days, while you try to promote your interests, you will have to keep this goal in mind and evaluate your choices in terms of the goals of the Union as a whole. Gjatë ditëve në vijim, ju duhet që të promovoni interesat tuaja, por natyrisht të mos harroni këtë synim të përbashkët, ta mbani ato gjithnjë në mend, duke vlerësuar zgjedhjet tuaja pa lënë mënjanë synimet e përgjithshme të Bashkimit Evropian. You will evaluate whether your goals and those of your future partners advance the Union's values of human dignity, liberty, democracy, equality, the rule of law and respect for human rights. Ju do të jeni ata që do të keni mundësinë të vlerësoni në mendjet tuaja dhe në punën tuaj nëse synimet tuaja dhe synimet e partnerëve tuaj të ardhshëm avancojnë apo çojnë më lart vlerat e Bashkimit Evropian, ato vlera që kanë të bëjnë me dinjitetin njerëzor, me lirinë, demokracinë, barazinë, shtetin e së drejtës dhe respektin për të drejtat e njeriut. This is the daily work of 28 member states, representing over 500 million people. Sepse në fund të fundit, kjo është puna e përditshme që bëhet në Bashkimin Evropian, puna e përditshme e 28 shteteve antare që përfaqësojnë më shumë se 500 milion banor apo qytetar. Every day we negotiate individual interests for the common good. Pra, çdo ditë ne negociojmë për interesat e të mirës së përbashkët. We build dialogue and cooperation. Ne ndërtojmë dhe punojmë mbi dialogun dhe bashkëpunimin. And through that cooperation, our common future. Dhe nëpërmjet këtij bashkëpunimi dhe të ardhmen tonë të përbashkët. In June this year, the European Commission will submit to the Council of the European Union a special report on Albania's progress since December 2013.
Në qershor të këtij viti, Komisioni Evropian do të paraqesë një raport në Këshill për ecurinë që do të ketë bërë Shqipëria. In December 2013, the Council decided that more time was necessary to test the durability of Albania's reform efforts, especially in the fight against corruption and organized crime. Në dhjetor të vitit 2013, Këshilli Evropian vendosi që lipsej ende më shumë kohë për të parë pikërisht reformat apo përpjekjet për reformë në Shqipëri, në veçanti luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. But the Council also underlined the need for the country to demonstrate political maturity through sustained dialogue and cooperation. Por, Këshilli po ashtu theksoi edhe nevojën që duhet pra të shikohet nga Shqipëria për të demonstruar apo të treguar pjekurinë politike me anën e dialogut dhe bashkëpunimit të vazhdueshëm e të qëndrueshëm. All groups in Albanian society aspire to EU integration and support the EU integration process. Të gjitha grupet në shoqërinë shqiptare në fakt aspirojnë antarësimin në Bashkimin Evropian dhe mbështesin antarësimin e Shqipërisë në BE. Albanians see their future as fully European. Sepse shqiptarët e shikojnë të ardhmen e tyre si një të ardhme plotësisht europiane. The next step towards that future, a step that I hope will happen in June this year, relies on cross-party dialogue and cooperation around the country's key reforms. Dhe hapi tjetër drejt kësaj së ardhmeje, një hap për cilin unë shpresoj që do të ndodhë pra në qershor të këtij viti, ky hap mbështetet në dialogun ndërpartijak si dhe në bashkëpunimin ndërpartijak për reformat kyçe të vendit. Through dialogue and cooperation, EU member states have built a peaceful and prosperous future over the past 64 years. Nëpërmjet dialogut dhe bashkëpunimit, shtetet anëtare të Bashkimit Evropian kanë ndërtuar një të ardhme të përbashkët pikërisht gjatë gjithë 64 viteve të fundit. Through dialogue and cooperation, the Albanian Parliament, political class, civil society, and the youth of this country can join our united continent. Pikërisht me anën e këtij dialogu dhe bashkëpunimi, Parlamenti shqiptar, klasa politike shqiptare, shoqëria civile në vend dhe të rinjt shqiptar mund të bashkohen dhe të bëhen pjesë e këtij kontinenti të bashkuar. I'd like to ask you to keep that in mind in your debate over the coming days. Do doja shumë që të mos të harroni këtë gjë dhe ta mbani atë në mend gjatë ditëve në vijim. And enjoy this part of your road towards becoming citizens of the European Union. Dhe uroj shumë që ju të kënaqeni në rrugtimin tuaj duke u bërë pra qytetar të Bashkimit Evropian. Thank you very much. Faleminderit shumë të gjithë. To the Vice Chair of the MEU Parliament here in Albania. Tina, the floor is yours. We are now closing our opening ceremony, inviting the youngest deputy of the Albanian Parliament, dear Mrs. Kedi Mehmetaj. Ms. Kedi Mehmetaj is a student to the University of Tirana, and she is studying constructing engineering, and she is the youngest deputy in Albanian history. So the floor is yours. Thank you. Faleminderit. Faleminderit të nderuar drejtues të kësaj seance shumë të veçantë, të nderuar miq, kolegë do ju quaj, mirë se keni ardhur në këtë sallë që shpesh dhe gjithmonë mirëpret deputetët shqiptar, dhe jam shumë e lumtur që sot mirëpret kaq shumë të rinj nga gjithë Europa për të diskutuar dhe debatuar me njëri tjetrin dhe për të dhënë një model dhe një shembull të mirë për politikën jo vetëm në Shqipëri, por besoj në gjithë Europën. Për ne është kënaqësi e veçantë të mirëpresim gjithëve në vendin tonë dhe shpresoj që kjo vizitë juaja, përveç se konstruktive, jam e sigurt në punën që do bëni, do jetë dhe shumë e bukur dhe për të kujtuar edhe për mikpritjen që do gjeni në Shqipëri. Për mua është kënaqësi e veçantë të përshëndes sot në këtë ditë që përveç të thënies si Dita e Europës, mbahet sot nga ju vlera shumë të veçanta, sepse këtë ditë e Europës vendoset ta ndani së bashku me ne, së bashku me të rinj shqiptar. Dhe për mua është më rëndësishme t'ju them se të rinj shqiptar janë të rinj europian në bindje, në sjellje, në vlera dhe në kërkesat që ata kanë ndaj vetes tyre dhe ndaj shtetit dhe qeverisë që i drejton. Dhe ndihem po shumë e lumtur që të rinj shqiptar janë ata
që të parët të integruan dhe bën pjesë e Europës, sepse duke qenë pjesë e juaja, duke punuar së bashku, ne jemi të gjithë europianë. Ne të rinj karakterizohemi nga bindje dhe ideale për të cilat duhet të luftojmë fort. Duhet jemi së bashku me njëri tjetrin për të promovuar ato vlera të solidaritetit, të bashkëpunimit, të demokracisë dhe drejtësisë, për cilat ne nuk duhet heqim dorë kurrë, dhe cilat duhet na ndjekin gjatë gjithë jetës sonë. Dhe duhet kuptojmë që ëndrat tona janë gjitha të realizueshme. Duhet kuptojmë që ardhmja jonë është në dorën tonë. Dhe jemi ne, ata të cilët do e kristalizojmë këtë të ardhme. Ndaj duhet punojmë së bashku dhe të jemi të bashkuar për të arritur të gjitha ato që kemi synime dhe të gjitha ato që kemi ëndrat tonat. Ju falemderit dhe nuk dua të zgjas këtë fjalë sepse kjo është dita juaj për diskutuar dhe për të debatuar. Ama të jeni të sigurt që mbështetjen e të rinjve shqiptar do ta keni gjithmonë dhe të padiskutuar. Shumë falemderit. Thank you everyone for coming, Your Honorable Chairman of Albania, Your Excellency, Mrs. Ambassador, young people of Albania and Europe. Thank you for coming to the chamber of our democracy. I'd like to thank you for participating in these important events, and I'll ask you to participate and become good and civic engagement citizens around the world to improve the quality of our life. I'd like to conclude these opening Dëshiroj të përmbyll ceremoninë e hapjes dhe do doja të citoj Margarita Thatcher kur ajo tha kur ka rregull le të sjellim harmoninë dhe ku ka gabim të sjellim të vërtetën dhe ku ka dyshim të sjellim besimin, ku ka dëshpërim të sjellim shpresën. Mendoj uroj ta kujtoni këtë gjatë të jetës. Distinguished citizen of Albania and citizen of Europe, ladies and gentlemen, the future of Europe. It is with great gratitude and humility to be today with you here at the House of Albanian Democracy to celebrate together European Day, a symbolic day making the beginning of a great project, a unity of a Europe nation living together side by side in peace and prosperity. At times of uncertainty, European Day offers us a chance to pay our respect to all Europeans who dreamed of a continent at peace with itself and those that work every day to make this dream a reality. As we remember their sacrifices, so we should also remember how the shift from Europe from war to sustained peace came about. It did not happen by change of a weather. It happened because of the determination of work over a generation, a commitment, a friendship embodied in the Elysee Treaty to never resist the dark past. Today, European Union has shifted its purpose, not to win peace, but to secure prosperity and freedom, as we are still slowly recovering from the worst economic crisis in generation, causing great hardship among our people. Such event has put a strong pressure in testing European Union and our character as its citizens. The crisis have generated a greater polarization in our country and a great tension among our state. Such approach is inflicting the global society that we want to build, and my concern is that it's fostering more difference to one another. Ladies and gentlemen, in times of tragedy, in times when someone that is dear to us is taken away, we can perhaps remember that those who live with us in this world, they share the same short moment of life. They seek as we do, and they want a better world as we do. They want nothing but the chance to live out their life in purpose
and happiness. Therefore, we need to renew the political shape of Europe time and time again so that Europe can continue to fulfill the fundamental principles of human rights, freedom, as well as the freedom of a European single market. Those are the key fundamentals for a European democracy. Ladies and gentlemen, this year marked a unique occasion in the Balkans, as all Prime Ministers of the Western Balkans met in London for the first time, despite all the difference, to set an agenda to work together and to make the region more stable, more modern, and to move forward to a European path. As symbolic as this might have seemed in our eyes, I like to believe it was much more profound for our people. It's a message of hope that is teaching us in the Balkans that we share the same bond of common faith, the same common goals for a European path. It teaches us that we can start to work a little harder to bind up the wounds among us and to set and become in our souls and heart brothers and sisters once more by integrating in European Union. Ladies and gentlemen, in this rather difficult time in Europe, we can be filled with bitterness and perhaps with hatred one another, but we can also feel rejected by not being part of the European Union. And I can say that I can also feel this with my own heart at times, the same kind of feeling of being rejected by some people or the society. But we must make an effort to understand, to embrace the global society, to replace those differences, the violence, the desire of revenge, the stain of bloodshed that has spread across our land, as witnessed most recently in the street of Ukraine. It's not division, no violence, no lawless, no hatred that we need in Europe, but it's love, compassion, and wisdom towards one another, a feeling of justice towards who still suffer in the world. Through no virtues nor accomplishment of our own, we have been fortunate enough to be born around the time of the fall of Iron Curtain, under more comfortable conditions than our parents. We therefore have a responsibility to make a better world that they could. The answer is to rely on you, the youth, not for you to dedicate a time of life, but a state of mind. To be more sensitive to the wrongs, the suffering, and the injustice of humanity, and to be willing to expect responsibility for correcting those ills. There will always be voices that say what happened in the world and Europe, it's not our concern, nor your responsibility. But we must never forget that our democracy, our individual opportunities only exist because those who came before us had the courage and the wisdom to recognize that our ideals will only endure if we see our self-interest in the success of other people and other nations. The young people of Albania and Europe, do not think for a moment that your freedom, your own prosperity is bound by the limit of your community, your ethnic or your country. You are much bigger than that. So it's up to you to widen the circle of concern, to care about justice for everybody, not just in your community, but also across Europe, around the world, to make sure that everyone has a voice, that everyone, no matter what they look like, where they come from, get a chance to walk through those doors of opportunities. It's an exciting and a revolutionary world that we live in. And this generation at home in Albania has thrust upon its greatest burden of responsibility that any generation has ever lived, to make Europe finally a reality. Many of the greatest movements have flown from the work of young people like you that are here today. It was a young Italian explorer who discovered the New World. It was a young woman who reclaimed the territory of France, and a young Thomas Jefferson who proclaimed that all men are equal. The history has taught us that these young people changed the world, and few will have the greatness to make history ourselves. But each of us together
can work to change a small portion of events. And in total of all of those acts, we will be writing the history of our own generation. Like it or not, we live in times of danger and uncertainty, and all of us will be judged, and surely, as years will pass, we will judge ourselves on the efforts that we have contributed to building a new global society at home in Albania and in Europe, and to what extent our ideals and goals have shaped our efforts to what kind of Europe, to what kind of Albania, and to what kind of world we leave behind. Our future might lie beyond our vision, but it's not beyond our control. It's the shaping desire of Albania that nor fate, nor nature, nor the irresistible tide of history, but the work of our own hand, much to the principles that will determine our European destiny. We can do well in Albania and in Europe. We will of course have difficult time, but we have had difficult time in the past, and we surely will have difficult time in the future. It's not the end of discrimination, nor poverty, nor violence, and not the end of disorder. So I ask you here today, at our chapter of democracy, when you return to your homes, to search for the strength of our founding fathers and try to become better citizens, better men and women, try to understand and comprehend all human beings in the world with compassion and love, and to work to live peacefully together, to improve the qualities of our life, and to fight for justice for all human beings abiding our lands. I'd like to conclude by citing what the ancient Greeks wrote so many years ago. To tame the savage of man and make gentle the life of this world. Ladies and gentlemen, let's dedicate ourselves to that. Thank you very much, and wish you best of luck for the future. Afraid I'm not going to do a speech. I'm just reminding you that tomorrow we are starting at 10 o'clock. Please be punctual. Please do some photos with our staff outside with the pictures that we have done outside, and have a nice night.